Bëni gati sërish llokumet. Fejohet Tea dhe Berti. Tea Trifoni dhe Bert Rexhepi po shijojnë lidhjen e tyre të dashurisë pas skandalit të madh të romancës që bëri kryefjalën e mediave gjatë gjithë këtyre ditëve. Megjithse doli me Andi nga emisioni, për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Tea rrëfeu se gjatë gjithë kohës kishte qenë në një lidhje me ish konkurrentin nga Kosova, Bert Rexhepi. Madje ata nuk fshihen më nga publiku dhe e kanë zyrtarizuar në një farë mënyre lidhjen e tyre në rrjetet sociale, duke ndarë her pas here momente së bashku. Tea është bërë tashmë nuse Kosove dhe kalon shumë kohë me Beartin dhe familjen e tij. Në rrjetet sociale nuk mungojnë dedikimet e Beartit për partneren e tij, e cila së fundmi ka ndryshuar edhe look duke u dukur me kokë të kuqe. Për më tepër, ndjekësit kanë nisur të dyshojnë për faktin se Tea dhe Bearti mund të jenë fejuar. Tea jo vetëm që po jeton tashmë me partnerin, por mban edhe një unaz në gishtin e saj të dorës së majt, e cila duket si një unaz fejese. Ata vetë s'kan reaguar lidhur me këtë lajmë.